tura po votëm za mëngjese. U tura po votëm za mëngjese. Pa më shkru në mu eksi. Eksa kejt po dikin. Unë e pi shampojn. Fem në të mëngjit si Mary Mong. Jeta shumë e mërë të rëpëllitong. Lekt me një on. I të vogël po të trunin e piku.